Pu, kem hyp mua në hyp kësaj. E, që si mas bukur u ftyra rëptë e motës, kam nevojë as për më rregullu flokët asistent, që sa i bukur jam bo. E desha më ju thonë, jo se kjo këtu rëptë e motës, për mami që a plako, hyn fiks ke shijet e mia, këto mamat kam qef, unë a kupton që kanë bythën e bukur, belin e vogël, s'kan pikë dhjam, nuk kanë plasaritje ke byth ose ke barku, gjoksin e mirë, ta huksha gjoksin, o zot sa të mirë e ke. Këtë mirë e ka të ftyrën, ose që si shkëlqe ftyra rëptë e motra, sa që është mërzi. Rëptë e motra, gjithmonë e kam desh një femën si që kjo ma boni zoti rrisk, rëp. Ka mundësi rëptë e motra t'i vidhi pashaportën, mos shkoj e mo në Angli. Ti thëm ta kanë vidh pashaportën, rëp. Po të unë kësha kuaj në zot, o zoti mo sa të ndjej më i shpirt, ha? Edhe unë ty, sa herë Me të rëp kam shtëpie. Tu ashtu e tu të thonë, "I love you." E, Shmena, e, thonë. rëptë e motra sa kollonë edhe ti nënë mo sa, e, sa, se uju Qa bëshe. ka bo ky mo? Qam ki boti mu rëptë e motra. Ta unë kësha gojë në zot sa që është mërzit me vdek shumë për ty o zot. A e shqipe thot njoni. Jena shqipe, jena shkërdhi. Ma bakari general në në madhe. E, o shumë, po kishte hallo dhe kjo është gërta, kishte korbu. Shia modhi ja kam pastru separatorin o shumë. I kishte zënë pislik në fund, kishte kohë është kërta. Vdek shumë. O brother, o brother, give something for eat, for drink. Se thash for eat. E, rëptë e modha dash der pidhi rëp shtëpie, me thon drejtën nënë e modha. Share çuna. Bëni share ti rrasin llapën. Ti rras llapën që të pa inshallah, na ka pas zoti rris. Shive, kjo femën, oj kurva, ju që bëni, je po, si të vi unë deri në Spanjë, një po kështu, t'jo predhi biletat. Shive, e preu biletën pidhja nonës, tak, ja pastrova u gjakun, si kishe keq kohë, se ja kishe dhënë asnjë mundësi m'ja pastru u gjakun. Unë si tekniku gjakshësh, a kupton? Ja pastrova, ja lepina, i rrasa më trashulin. O brother, give me one express, small, one water, që do ti? Lata. Lata, lata, give one lata. Latte. Just lata. With the, do you have Ja, kja mami e por, ja llave. Ter pi. O shok, po ke kishte telefon varikarin ere. Telefoni kësaj të zirë të verdhë. A di se pidhja rob të modër të re. Unë e kam ditë se është e bukur, se duket nga ti parë, të shive. O ti hon kësha sy që mi qata sy të shtremtit. O sa i ndjesh mi jemi ta hon kësha gojë në zot, sa që është mërzi. A latte? Ta hon kësha bëhën. Ha. Merë thot për grup, o, rob të modër, se që ka? Pse këta kurvat e tjera më vdek familje, e ke 17 vjeqe, ua më vrafti modhi zot qinë me moshtë madhe. Janë qi si kara kurva, ka 17 vjeqe. Ku është latte? Ku di unë ka lata karin pjell? No, thank you. Cappuccino. U, a di si u lag në motër, pa filloj, u bo ujë e shkret, a janë mix, do mix. Isha pa ashtu edhe nesër t'ja mushi menjen, isha pa mbredhë nesër, ja unë kësha gojën. Dek shumë për ta. A kupton se deri nesër të paktën ta kemi bërë një 10 herë, a kupton? E pakta. E shumë ta pak një 15 herë ti na shihim njëri tjetrin. A ja dhem goj. Ma dhem goj edhe është goj për të motra. Para. Ja unë kësha, a disa alergjika është shpirt, ju bo, direkt a kupton, është alergjik me ju ka kërek shumë pak tip e, si quhet ajo? Alergji. Alergji, po, Uqie shumë. Ah, u shive shumë karjo alergji në në modë, jo, jam i rrezikshëm e mëshirë si keq. Sot çam ke po. Po e piva, e piva, pse? E piva. Tre herë. në Pije, pije, ta hongë kisha pidhin në zë sa që është mërzitë në shpirt. Çam ka bë. Kapi thot, topa thot. Është para gojës sepse vjen pak era dhomit. No. Në modër. No, shpirt, no. Rëpte motrat. A sot të marrë era gojës, a? E, po ne, sa ka shkuar ja video çuna? Ai kapi gjysmë milioni? Ajo video. A di si ja vesh rëpte motrat? Me e shup kam i del bytha jashtë. Fillum Edhe vdek. shkum blem boxer edhe i veshëm atje blem Po, boxer. i dolën tangat në në motë, merr thot, merr një shembull. O çuna. E, Po frynër, jo, nuk e tregoj. e, o çuna. E, tu apo polici ore në në motër, e po polici ore për shtëpi, ore, tu kalu polici tu ja vu syt. Pse me ta hëngë kisha gojën? Vështirë. Kam vështirë mu. No, Ha. që sot. Po s'ka gjo me, unë ta derdhëm gojë se po të S'ka ne gjo, ha. Ja, ja. Kështu se kam problem unë, sa budallaqe. Se po qam po, ti s'më dhive më gojë. E, a është e mirë të më ka stiler, që nga ta mund zysh. Dite sa stile nënë e motër, kjo është shoku. U që më ka borë, dhe që të më vunë gjumi ere. Nënë e motër që të më vunë gjumë, ta hëngë kësha gojën. Oh brother, give me one espresso small and one water sa të më zonë gjumi nënë e motër. Ta hëngë kësha gojën, e ka lezet me shqiptar. A rëp të e motër, pra shko ka du, si shqiptarja s'ka. Nënë e motër, shqiptarin e ka beku zoti. Oh, oh brother. Oh, I don't know this. Oh, call this, call. Rëpte modet, shqiptarën e ka beku Zoti, s'ka si shqiptarja, plak merresh vesh. Di me të bë gujore, bythore, lapore, nonë motër. Merresh vesh shaj rëp në pjell. Kryt me të lënë ty o Oh my zemër. God, sa i ka vesh taka. A, a ti pëlqy, po pra bësi. A le i thashë në thrita. A ti pëlqy ti moderatorit tim, se të ma kalo, thotë ne kalon, po sa është kurv kjo o pish. Se i shive motrën pjell. Po plako, kjo ka ardhur kjo unë se diku ju kurva që polisit nërshme ju shif shanerin e familjes, se shini privat si musha, si ajo Denisa, është njëna ashtu si shihet që to, është në Barcelonë, aty ushqime këto që punojnë shtëpia bari. A kupton, TikTok me 20 vet, 30 vet rrin, unë ja, unë jam gotë serioze, ua, mos me fol mua kështu. Ka ardhur në Barcelonë shihet me këto që punojnë shtëpia bari. Rëpte moda ashtu, një Denisa i kuksiane. Ju qifsha na. Ha. Zoti thot na rujt. Pasa a shapar xhirimi, mos ja shinër, pa ne hynë tani unë. Se jam pjell nonës, s'du më hynë që na. A shapar xhirimi. A kupton ja parnov Zoti kush argjëroni, edhe po patëm mundësi shini pjellë burvari gari. Mos i haje gari. I lam pa buk gjithë nonën modër. Share çuna dhe repost. Fol në gjë zemër. Fol në gjë për mua. Kam Qa ke? të fjalësh. Po thuj në gjë për shembull, ke unë, qa dukem, qa çuni jam. A jam ma i bukur, a ma i kesim TikTok, kur më shef kështu nga live-i. Ka gje këty desh m'ja fut gjumë, këputa, paralizova shkreve. Fol me një love, më. Kam ngel pa fjalë. Ki ngel pa fjalë. Ta, do, jena dasheru në në modër me ta. E, miqi të rëpshima se shajnë si au shiva modër. Tojrë, miqohet. Në në modër. A kisha se s'besojnë, a kisha karin ashtu sikur e kam foto? Apo jo. A, ditë kap me koka jashtë. A, lere se e kuptu të vetë ashtu. E kupton një vetë jo femë, kësha gojën o zot. E, rëpte modat është gjitha ja femën, rëp zinatëm. Do ikin në Angli të i shi modën, do rrezikoj me pasaporta, me zena, me fals. Do shkoj në Angli. Ha, e myte, e kam mytë rëp. Gjithë ke mami, gjithmonë i kam pas ëndrrë që lloj mamash, të bukura në fytyrë, trupin e lezetshëm, barkun a kupton pet, bilin e vogël, bythën e mirë, pidhin që ja motrën që pidhi rëpte motrat. Ma ka bo zoti një Ferrari, mos tani kaj, mos bëni kot. Na hy kot tu me ne cikara. Edhe si desha me thonë, ja hon kësha gojën kësaj të mos zoti shpirti i vogël. Fol një gjati se kena të fol si legend. Fol një llapti se të dalin mu menime tjera. Po më shkojt prapë te hoteli. Prap ke hoteli? Do ikim të jaqim, të janë zëri fund atij hoteli, gjithë farkari ta bëjnë. E, se desha me thonë, ishte të prit kjo emocionuar, se s'po i tregosha unë se jam të arë. O, kar, thote, ku i erëm, thote mu, se jam emocionuar, më ka kapi një dridhje, thote mu, vdiqa. Me rëp, Kapi ang, do vdes tash. Ha? Derdhe men, i ka bo ajo, ka bo kështu psenesh, nuk ashtu, nuk ngel shtatzanër. Mos keni marak. Se i thash, po më dish mi hek jo, më ngel shtatzanër. Bo, e Ramazan ju, Ramadan? No, Ramadan, po ti pjedh rëp, është bukur But si jes. latte is I want milk. Express. Ah, okay. Po too much, oh brother. Too much. Po you crazy, what is this express, brother? Too much. Okay, it's good, okay. Gjalçaj. Ti, Mrena, gjithmonë. S'ka gjë jashtë, a kupton, vetëm mrena. Nuk derdhe gjë jashtë. A unë këshat gojën tatë, o zot. Du me të bo kështu, a kupton, du me të bo një lloj kështu, një tip masazhi, me të bo mu ndje privilegjuar, a kupton, me të lepi birën e bythës, me të lepi kamët. Mi dhon vërmak. Rapte moda është derë pidhi, rëp shtëpie, na ka bo zoti rrës në motër. Kur vin mira të vinë për eri, po se di ato vije morë rëpte motrat. Mos e pi komplet atë se ajo është. Se qa, po s'ka gjomi, po. Jemi, E kam hallin dhe vetja u pastaj. Pse, ke hall se nuk shi dot. Po jo se del gjumi. Po shion si shi modë pikos frutash, unë a kupton krijon kështu far kare ja. Me këtë A kupton në zemër se ç'a bëjmë pikos frutash e furnizoj kare me far kare. E ke kam parasysh? rast se është shumë them. Ha. Masa ne atë kremin që kishte ti që ishte ajo vaj. E të çote kare në shirë vetëm kur e lysha, e peti si u çote kare? Piqik me zor po hajt vari kare. Ha. Ja, hëm der pidhi thashë, parin gjithë ka keq telefoni dy. A bo rrjedhë nesër ta No në modë të përpunoj prap në eskorta po të i ka një botë eskortë të trëp të shipa pik ndjenje. Sa me thonë, me zhbras bolet. Rrirë të modë të dhe nesër ma bëje zoti rriskërët. A? Po, se sot të ta nxjerr, sot të ta nxjerr shpirtin e dy. Sot të gjithë ndotën s'ka gjumë për të modrat. Sot e ba peshiu e përplas. Ha? Ata më me nesër çuna apo jo? Si dhune, a tri apo jo? Po apo jo? Po thanë, po, këto do rrish. Janë 14.000 vetë në live. Në këtë orar, a kupton, se kjo është orar kështu. Oh, Ja, po, thojnë gjithë. Po, mos e du me du që të shijoj unë. No, no. No, my no, si i kam lonë, no. No, i kam lonë, kajtë po thojnë është pjërë ta thonë këshaj. O, që gjokë si këtë që lëri. E ta thonë këshaj gojë. Ali si arëp, e ka 5 karta, kështu bank e ka. A pas partite e qifë shtarëp sa përtet, rëp qifë. Ta majmë edhe nesër çuna, si thuni? Bëni pak share, bëni pak share. Ali si ishe vesh parëm tanga, edhe fustani doli by dhe jashtë, u bëna xheloz rëp. Veshi pal Sa i bokse. mirë, eh? Veshi pal bokse. Ma kam mbajt fustanin Ja. 20 minuta të mba bythën me fustan. Po, normal. Tu ecun. A do të thua, se kisha jetu në në modër. Modër s'kam pati ish një jetë rëp shtëpie. E gjithë ke pjellë rëp duna me njëri tjetrin, kjo në Angli, unë në Shqipëri, vari kari në të modrat. Nuk do fare o shumë kjo jetë. Qaj, vetëm i ditë, dy ditë vari kari. Sa filloj, ja kupton, një një shije në kësaj, ikën. A, sa kam me të ardhë ty në shpirt. Kush ka më ardhë? Më ardhë pidhi nën steme, s'të të ardhë, të janë kurva mëj. Të janë lavirë me bëjnë se ku shihen. Është njëna që ka ardhë në Barcelonë, një kurvë, një prej Kuksit, Denisa ka emrin, është një rëpshimi Do bjond, të vi edhe ajo ka ardhë me gjithë modrën shije Ajo shto. javën tjetër, shkruajti që do vi javën tjetër. Po qa qira për ta sajt me zemër, se do më dhënë. Kush Po më mua shkruaj? ka- Kush më shkruaj? Se më me. Asi gjos do Një të. gotë që ishte këtu përpara. Kush ka qenë tu me se më me. Njënin pranë mesazh në WhatsApp të shkruaj. Ah, ajo spanjollja. Do vi Ajo spanjollja, po. Do vi në Barcelonë javën tjetër. Ah, si duket që na e ka po zoti rrisk këtë motra. Shkoni sot shumë bashkë. Por, Alisa, Alisa i pëlqej kësaj, nuk është xheloz o plak, i fol në femër kështu nuk mlen, a kupton, mle clear, a ke parasysh. Ai do gjyt në gjë, o çuna. Gjuni në gjë se fillova me robe me motra. Gjuni në se mos e bëni legena rob. Njeriu duhet jetë i Ha? sigurt në vete që mos e xheloz. A shkojmë apo ja? Shi gjithë po thonë shkon rrëp të motra. Am thonë, s'ka tash. Sot edhe nesër, po nejtë edhe nesër kjo. Nesër rrin o zot, ma bëj zoti rris. Shi arp sa kisha pa shi pjell shuar, por ma kupton, ta kesh pidhin non stop aty ngela të shish ta skorta. Shi që tash vari ka shi mas 2 ditësh. E kjo atë braziliane kisha të mirë se kisha 4-5 herë në ditë. rrëp. Në ku tiku? Ti si ta merr mendja për shembull, për i ditë sa herë mund ta bëj me ty? Me tipin që kam unë. 7 herë? 7 herë. Sa herë vëmë? Po lënë sa herë bën, po sa herë mund ta bëjmë thotë, disa. Po i ditë ma nis nga mëngjesi. Ha. Rrim atje. Ja, rop, ty të duen Hm? Do të më ndru thuj se Shtatë gra. se të mytëm. 7 gra, jo një. Deshe zuni Një gjumi femër zysha. nuk e përballon dot këtë. Ha? Këtë ja. No. Nuk përballon dot femër ty. Unë t'ja fus vrapit e 2 vjet e gjysë jam e ngopur. Ha. Tjera. Nuk është mo tani ti. Nuk Ne 2 vjet e gjysë tjera, si është më më njëjti, je kënaq. jam ngop. A unë kisha bëllën dy sot sa e mirë jeti, që ma ke këtë trup kaq të mirë. Ka beku zoti është shpirt, edhe mu më ka beku zoti që të kam. Mjafton boll i diti di, a kupton për mua është diçka e paharrueshme në shpirt. Na boni zoti rrisk për të motrat. Sa që është mërzit nënë motër. Rëp të motra, kam qenë të gjenin depresioni rëp të motra. E ka gjoksin bombë, po që ja femër. Rëp shtëpia kishte gjoksin shumë bukur. E, Vesh fustanin sot shumë. ta hënë kësha trupin ta. Po kështu gjizë ke dhonë, di, e? Që kam I ke dhonë kalamaj ve gjinja, apo ja? Po. Si ka mos i e ke keq gur, pra? Se zakonisht bje gjoksi. Mirë, mirë shumë. E ke kështu, na, je veta, kupton, njeriu. E ke kështu si rracë. Po, A e qef ta qive? Kam atë foton që dukesh si... Me karnë dorë. Jo, ne me karnë dorë. Foto me avion. Hangsha, Ha. karin, tat, po. Ta hëngë shumë dhonë pillin ta. ha. Këtë mos e jetë si Jezusi. Po jo, as aty ngjaj si vari karso. O, vdes për atë! Po jo, mos e veni mua të pozë Ti je dy zoti im tani. Ky është Jezusi im tani. Ja, hëngë shek, familjes kam po ne pill një teme si pillin ta. Me rëp shtëpi e pill. O, më kishe ulë fytyrën, më kishe bërë shumë. Kush t'ja mula ato? Nënë modën një teme. Nuk na ka rara. Mu nga boha bidhën me pidhën e minit se ja kishte me ballë shu. Ai pidhi ishte pidhi më i veçantë për mënimin. Me ballë. E kishte pidhin me ballë, kështu me gung, ajo mili. Po ti kishe më të veçantë. Ta hëng shalafshën e pidhit dhe zot. Ta hëngsha zot. Qa ke bo? Rëp të mos ta që është mërzit, në dhe motë, ma hoqi mërzit, më ja hëngsha gojë. E, po quni në i gjova, por si qit motë, shkune. E kam shku në dhe motër. Po që, pa që unë dame, që kena qenë të bo? Shike muaj, ke muaj, ypi unë kësaj. Si si ja kam shumë sytë, ja. Si si ja është? Si si ka ikt? Si si ja zbukuru? E, i tha njoni kësaj, mram, do rejnosh, ha? Si gjatë të shkosh ke fari. Do ta shohim, tha, do bëj efekt. Si ju duket? A i ka bë efekt? Ha. Sa i bukur Zoti, që Sa ke. i bukur. Po shale me të bukur, ne kam thonë kam rënë mrend me Ore këtë. king. Po shale me Bravo. djali. Kur zbukurohet. Mashallah. E, Mashallah. psa, mos e të pëlqyerë. Jo më shpi. Ju thash mos e të pëlqyjnë unë modë. Si xheloz. Sa i bukur që nga bo. Ti më the mu Po që lënë që i them unë se unë ti zgjedh atë. What? Black. Con esto, too black. Hajde, hajde. ¿Sí? ¿En serio? No problem. E, o çuna, rëp ta mota ta shkojmë as shkojmë. Pa një të gjytë e gjorë, por vari ka, gjuni pak një dy Ferrara. O zoti më. Si rregull, a kupton që ta kave me në i qita. A shkojmë apo nuk shkojmë? Kafe s'kam flet gjumë. O, brother, you know Pa fjalë na ke lënë çfarë të them unë. E, o shpirt, po mirë tani. Sa ditë ta marr Ti veten. tash e ke i farë mosha, a kupton? Ha? I would like a latte, one espresso and milk. That's a latte. And I don't see it. Oh, get me cappuccino. Po ta hëngë shagoj. Tani, mua peti që ndro këto. Ti tash nuk ke femër si e pa eksperiencë në jetë. Ma aq sa ke kalu ti në jetën tate. Me mu për shembull, që ti e përjetove që në Anglia, kupton që nëpërmjet ekranit, ke filloje ndjesia e pëlqimi, a Ja kupton? kalon, shpit, ja kalon. Ato dridhet Ja kalon, ja kalon emocionale. Po, ja kaloj, ja kaloj, tash se di unë e kaloj. Po puna është, a ndihesh mirë o zemra? Kur e bën femrën Po je ka se na ki çak, i se ta shiva mu. I se ta futa me shishe. Nëse kalon No, më shumë brother, no. për 2 orë, 3 deri në 4 orgazma, të ketë femra dhe të gërthasja I love you e të du. Po ta hëngë shasa. Rëp të e modë, prapa ju thamë dhe i gja, se ju dini se s'baj birë rejt. E u kam bo besë se do vi e zysha, më ka thonë se do vi, e she se erdi, nuk më rejti, u dërgu burnesh. A kupton? Po rëp të e modë pa fillu punë me ta shoku, kjo u ndjerësi direkt, vazhdoj të u lag rëp të modë, ta she ndjesh me rëp. Ndjen mu kjo. Ti Rëp. me Nanë e modë më ndjen kjo. Merrte nga mbrapa. U bo, u jo shoku, rëp të e modra. U lag. Vesh isha. E ta hëngë kisha gojën ta ato në sot. Po rëp të modë, shumë burrnesh u tregu rëp të modrët. Vish për Anglia shoku, e të vish ma e qi pidhë me mu, a kupton, për mu për menimin tim, është pidhë e sa me pse? E ti që njëri jashtë, thot, i pashë ma, thot, kur e shohin gjithë Shqipëria, thot, të kurva që bëjnë së kur s'dun, derisa e shohin thonë e kat. Kjo e fus karin pjell. Sa rrje e fus, rrje e fus thot me lloj shofer kamionash. A kupton? Me lloj kamionistësh. Po është me të shiu zemra. Po të shijon ti me ta hëngë Mo, shakë. që na- Po shkujt roba duket më mirë se në live rob. Ha, a ka prezencë? Ore ka telefonin e keq ore, nënë modër, ka telefon 100 eurosh. Çe ti blej? Ku kam unë të kajm ti? Unë jam bërë kash për vete. Ku të gjej? I shive motrën. Blej apo të ja blej kismet. Kalibar. Kali. E. A shkojmë apo nuk Po kjo shkojmë? kafja Bleja. ime more, qa what the fuck, eh? Po ta hëngë shatë cicën tata, zë sa të mirë e ki. Në të bëj që lësë shtëpi se po të shohin këto nënë modër. Do bënë xheloz me shokun si ta. E, po qia modë sa mësuj bjen mërbi që ta e po dhe ato. Tu e po dhe polici më vdek familje, tu kalu me makinë polici tu e po si pidh motre. Qa rëpqimi. Ka vesh bukur se ka vesh me fustane me taga. Unë a kupton me kostume të zi kështu, e mbaj se kam prezencë dhona, a kupton, se jam bari karse. Në mos ja qi motra, jam gjithë dhe i djalë. A pesa isha 1.80 i gjatë, e kam zërë story. 1.80 i gjatë, mos ja qini motra. Që kem zgjatë, më pas e bo zoti risku. Sa që është mërzi qëtë. Të erdhi. Që kishe pas pak farë karin ta nonë modër. Ta kishe përzime dhe. Ta kishe bo zoti risku. Do të presën besot njoni. Po sa është kjo, plak, nuk është rrit me mentalitet shqiptar është kjo. A është janë rrit ata kurve që rrinë në Shqipëri, sa kanë dalë në Europë. Kjo ka 20 e ca vjet, sa vjet ke në Angli, e? 27. 27 vjet në Angli, kjo quhet anglez, o bish. A kupton? Kjo ka shku 10 vjeç në Angli. Ose ja shini Europë. Se shqiptarët nuk qihen, ato është Jo, thotë të presën besë, o firi. Po pate respekt për mu, futi një dy avione. Unë tonë kësha bëllë në zë sa që është mërzi dhe shpirë. Ha? Kush fadron? Ah, gjyn karin. Sot i gjyn ky shoferi kam ky. Pronori kamiona, kush gjumër, s'kan më këtë këto. Pa i shqiptar, nuk është ky ai që të mori 20 euro? Jo, ishte tjetër. Hej, sot të ma. Ishte tjetër. Që gëtë të kalu rrezik me na hangër karin ashtu. Jo të qif sharën pjesë. Shohin Unë se TikTok. gjyna fqar njoni. Na, lidhe thot. Jo s'kam ku ma lidhë, sa rri vetë në modër. Ja kina këshu, a kupton edhe nesër. A të ma dhënë llafin. Të ma dhënë S'kam kuptuar ndonjëherë kështu. A për këto, këto se ma kari mu, qirë, tu lajë tu. Këto se ma kari për këto mu. Je shumë i dashur për zonë. A, ja u kam qirë, rëp ty në unë jam më europian se këto. A, më kësha buzën. Ka prit mu një orë që bona dush, Ja, ke qirë, rëp sa e banu. Rëp te moto- Hoqa shërpik, vuna shërpik, Nonne ky, edhe moto. rritën kom tu. E di sa e durushëm, Shit keshe keni ju femrat në modë, se banoni shumë. Thash se flokësh, e di sa i durushëm. Thash O, unë t'ishte pra një pjedhe mi shqiptar durushëm tjetër, në motor. do thonë, kam Për bë pjedhe muti. në motor, më shumë i durushëm. Ose ika te kafja, hajde vetë. Po, në motor, më ka bo zoti rres. Dashuri. Në motor, unë ta fus më shpull sy, më bën e gjës. Xheloz kështu. O, në gjy shpull sy për të motrat. Jam i keq, po mirë gjuja atje ashtu. Shë. Dashka është. Le që po ju, ti mos bë, a kupton? Sa të bukur ka qethër. Ki dalë element, ma po ishe menjen. I bë shumë i bukur në motor. Ti pas ke qenë se me që kanë qitë në kosh me Torino, është po ishe bë keq. E, a i të gjyta i gjë apo jo? Shkëlqejnë si. Ki hajt cica, thot. Hajde hani karin. Hani karin tem. Do hani cica tjo, se do hani jo mër legena. A me mu jo o shoku, kur t'ike nga unë, po që të pidha në ona hanja. Hajnë mu. Ha? Sa bëni do të me shej? Kush më ka kap dot mua shtëpi? Ha? Si se bë do, si doli njoni me thonë e ka pëshiun. Me pas me fakte. A shkojmë, a jemi çift i bukur. None moda, a shkojmë apo nuk shkojmë? Ha? S'ka cica kjo ka cica të bombë për të motrat. E ka kokë në cicë që ka shto në modër. Angsha kokë në cicë stat. Shkoni, ha, shkojmë rëp. Shkojmë në modër, si na rëp të modër mos më bë bashkë. na. Rëp shpion të maj për lidhje serioze. Në modër, ma kishe bo zoti rris për shpirt. Ja, erdhi ky. Ja, ky të pash parë, ky Vëndi rëpshimi. lezetshëm këtu, ë? Kjo rëpshimi Kjo i që policit. pas keni kështu, po Ha? edhe gjithë restorante kështu. Po pra, shpjat. E, me rëp shpjat kisha majt për lidhje serioze në shpirt, në modër. Ta hon kisha gojën tate. Na mytën transvestitet po ke live-im. O rëp të mo, kur martoheni, kur ti doje pidhi kësaj? O rëp të mo, kërkoj gjë të mirë plak se nuk të rri me lep ke koka, jo pse shef atë, jo ku ishe, jo ku s'ishe, të lërë të lirë, a kupton, këtë duhet. E ke parasysh? Shijoj e Do të leviz, a kupton, se më pak kam vujt në burg i shkret. Kur e menoj burgun rëp të modët, e kur e menoj si qitash jam me qitash në besohet në anë modë, më duket si ëndër. Ma ka po zoti rris në anë modë, sa kam vujt rëp të modë që t'jem në burg në anë modër. E ti shpirt jem që ka jek të i ro me dur, sa herë e bësha karin e rrjepsha, rëp të modët në dik familje, sa herë kam rrjep karin e shoku, u bë të kuq më zirtë edhe gjak në anë modër. Tash ma ka po zoti rris rëp të modët, maj koka karit për të shi fort rëp. Në anë modër sa kam vujt rëp të motra që atje burg. Kur e menosh am vdek familja, ato shi pjell, thosha si më kujtohet si sot rëp të motra. Thosha ato shi në herë pjell. E menosh është qëtu se një ditë do shi pjell, po prap thosha kurs do shi, se po i njëjti muhabet po në burg rresha, ja shifsha rëp 12 vjet burg. He shia rëp nënë mo, si ta bo zoti marë, e zot qofsh na falë ty, si ti na ke jetën në dorë, o zot ta shijojmë këtë jetë, këtë liri, të shim sa më shumë, si shim motrën legut, legu është diçka pa vlerë në këtë jetë. Po që e pjellonën, po që e djali i drejt, i sinqert, i pastër, zoti ta bën marrë këta gjëra të vinë këtë jetë me kalimin e kohës, ose djekari. Oj, zoti më. Edhe ju qini marrë qërim, ja u pranov zoti, ja u kupton, ja u lehtësoft, inshallah, këtë mujtë shejtë Ramazanit. I kam në këtë pa bukë që si kanë gjenë në motor. Njoni 90 vet, për të këtë jetë i 6 vet paska. Kjo 12 veta, njoni 8 veta. I kam lënë pa buk në motor. Jam të mallku në motor. O fare na le pa buk, na le pa thërrime. Ta unë shapillin ty o zot. Rëp të motrë, këtë të më... E hongre. Këtë stetëm të ishim shqi dhe pak rëp të motra. Ha? Na kishte bo zoti rris në motra. Në kjo njëri tani, kur dalë unë, shiko të hynë këtë në live, rëp qima. Shiko, dalë unë nga live, shiko të hynë këtë. A kupton, sa shurar, ja, se nga ora një magjën këtë njerëz, a ora herët, ora tjetë. A unë kësha bëllë në gaga. Prapë unë që në origjinë. Vari karin, të morë eskort, atje qirë. Ja vesti të vjen një spanjolle. E kam qi herë të aqi prapë të pjellë motrën. Sa më bo? Sa më... Apo më le pjellin, shtu ik në Angli. Apo më le pjellin, më do vi me postër për motra. Këtu i ke. Ti më karin tate dhe. E di më Chris, e di, okej Chris. Ha? Ja fut llapi, s'ke besti ti. Oh, që si bëjë nënë motër? Vetëm do të më shef se nënë motër me bë malon në i vend pjellin tanë që kjo e ka, për që kjo është majmun. Se kjo është panjaka dhe që. Çaj. Sa që të unë vdek familja, pa shumë djali besës. Kam pas dashnorën në shtëpi vdek familja të braziliane, as e ka shiku, as me thanë një pas ka trup mirë, a shihet mirë me mpytë ose në gjë. Nonë e motër, vdek familja, me pas dashnorën tamam tjetër, unë e lesë ty të shtëpia plak e ikje dal jashtë po i thut në gjë. Atë djalë tamam vdek familja. Ashtu sikur ta respekto të jeti dashur, do të më respektu vdekshin rob, se tregohesh djalë pjell motrën. Apo jo shpirt. Rob të motrën të lejmë në shtëpi veç ta, me ne tjetër nuk le se nonë më ka frikë se të shin, si e mirë. No. Po rob të motra. Hap njëri janë. A pe djalën e dajës tem si ja boni, tha hapë ta shohim zyshën, që legeni. Djalë dajë, tha hapë ta shohim. Po, ta shohim, tha doktor Reshën, ta boni, tha du me pyet për i gja. Doktoresha, Unë thash, për që do me pyet? Tha, të me pyet, tha pse kam karin e vogël, që legeni. Tha, që menimi ka, tha si ta zgjas karin. I thash, lidhe mi thash me bidon, thash, a kupton mi lidhë, edhe luje që shto thash. Jo se po e ti hove dhe i gjatë. O, sot sa kam qenë. A, neza, më mësë neze ja, për se janë qëtarë pëshima që to. Po, rëp të motra. Pa ta bën punën e vet, e Ka, kanë s'ka me dole era. Nuk ka me dole era. E, na e ka bo zoti rris në në modë, kur vit mjerët, vit për i. Oh, shkujtja, jo karë, thotë. Ta mora ftyrën, o daj. Mama, ti vajlata, mama, për favore, jo piccolino. Ta hongë shatë se në. Si ka mundësi e ke këtë gjok s'ka shmije më shpirt. Sa kisha desh me ta this shatë cicë për moda. Mama, di vojnata, mama, për favore, jo piccolino. Kjo mami e plak, të i kam qefi, të jenë mama rëpë të mu për menimin tem, shi. Shi qa kinga, shi që ti parash ka. Zume se të rëpë qima, i kem. E, rëpë të mota të rëpë, dek shkërë vizia, që pak ka më shpi, që pak, shive, ka prezencë. Shive, shive. Ti rëpë qimi Kosovës. Një sekund, se kam pak audiencë që tash. Ty ta shifsha familje, o ti që rrim Zvicër, o rëpë qimi Kosovës. O ti më të shkërdhym, si e kishe emin, GT-ja, se kishe. A është njëri ka nivelin 40 e nivelin 38, GT, GTT, GTE, si e ka, ta shifsha motën, ta shkërdhefsha, o rëp shimi pa besi Kosovë. Se të mi shova 800 njerëz, se do të shif familjen, do ta shim besën, ta shi dhe nipin, o rëp shim Kosovë, y të shifsha motrën. Po jo se atja shif, si kam. E që të mi nxjerr foton. Motër shimit, më ka rrem, më ka prem besë. GTR-ja, po, GTR-ja, ta shifsha familjen, ti që ke atë adresën GTR, që gju gifte o pjellë motër, ke nivelin 40 e një 38. Ti shkërdhefsha që ke për zemër, ta shifsha shikën e motrës e shikën e vllai. Ha? Po të janë nxjerrë edhe foto, ti do ja di po prit. Ma po, ç'a të bëj? Do rrim pra, ç'a të bëj? Ç'a të bëj si shqiper? Atë po. Ta hëng kisha gojën datë, zot sa qesh mërzit. Hajde shkoni për 10.000 share çuna. Ja hëng kisha që dakofsh. Oh brother, don't see too much, it's my girlfriend, huh? Okay. Se ta shiva motrën, besi për shaka me ta. Rëp s'ka si mamat, vdek familja, për menimin tim këta gocat e reja të rrujnë kokën e karit. A kupton, janë sa jes kanë fare eksperiencë, a kupton? Sa i fut kajnë, o jetë, o jetë, hiq, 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 se vdiqe, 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 vdiqe. Merrem gojë, jo po s'di unë ta merrem gojë, vetëm merr kokën e kajshëm. A kupton, s'di as me ta ngrit karin. A du kuptu, vetëm me hap kam, ti hap kam, ti fut kajnë, hiq, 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 se vdiqe. Janë sa se din, a kupton, shihen, kanë nazëm. Jo po sa ta bë mosës jam të rezi, jo po më prish e thoj, jo po do dali çikun, jo po jam këtu, jo po jam aty, kale zëri, rob të më thale ta bëjmë prap unë kari, hajde thash, janë të na prit njerëz në TikTok. A kupton? Hajde tha ta bëjmë prap, rob të motra, çka kari. Në fakt s'kisha takat në motër, po gjithë justifikim. Gjithë justifikim thash hajde se të na prit në TikTok. Na ka po zoti rriston në motër. Sa i ka cicat, i ka cicat bombër burr. Është dar pidh jo bish. Në motër. Ka marrë, e, atë i vishësh e pastaj ato veshjet seksi apo s'lejohesh në TikTok ato? No. A? Veç për ty si. Ja, Për sytë e s'lejohet, tu. a? Për sytë e tu. Veç për sytë e mi. Ose për sytë e publikut s'bën, po pse çfarë ata janë të dukshme shumë? Po. Ah, okay. Një fjalë i bie me dal në breg. O bibilush. Për bibilush i qifsha motrën pill, sikur i kje të ardhi kje plako, sikur kje. A bibilush apo karmal, qifsha motrën pjell. E përshëndet gjithë mama, e përshëndesim gjithë mamat kanë kështu fytyrë bukur, gjoksin a kupton të mirë, jo të ram, barkun e kanë pet, belin e vogël, bythën e mirë klezeshme, pidhin qia qa pidhi kje në në modë. Rob të mos më ka bënë herë vaki një teme po pjell që është. Rob shtëpie, s'kam lënë pjell pa po, kam shi gjysmën e Barcelonës, kam shi shqiptare, angleze, pjell modës, jo s'kam shi. Nënë e modë pjell se ty s'kam po në herë rob shtëpie. E ke pidhin veçantë, psa shkoj e video çuna? Po qa mi ke bo më ti? A që të kam bo, që më ke bo ti murë të mua të më djek koka karit, rob. Nënë e modë, mos e shirë, se të dy. Uf, o jetë, o jetë, hiqi se më diqe. 400.000 ka shku video. 350.000. A, shumë mirë pas ka shku. Thashë, do shkoj gjysë milioni ajo. A të thashë do shkoj? Unë kisha pjellin. Zot sa që është mërzit. Nuk kam përjdu në se do ta bëjë zoti marrë dhe ti. Do bim shumë braziliane, kolumbiane. Po e gazmon dhe njëllën për ty, po s'kupton I thashë pse modrat. I My thash, friend, my friend. E, ta hënë këshat gojën da, o bibilush. E unë nxjerrë kari live një shi modrat, u dek familja. Kështu që do bëjmë ma vonë pra. Ta bëjmë kështu. Do hapi adresë vogël, do jem këtu në live, do më qotë kari, mu të bëj sa stile, sa gjona, kjo do ja nxjerr e ka adresa tjetër kari. Se ma kari mu. Po ty dek familja u qes, a këtë se ma kari, ja. Po ti nane mu dhe u qes karja për plasë që në ekran. Po ma kari mu për atë punë. Bëje, thot, bëje, bëje, nëse në rrët kari jam. A kupton, gjysmak jam. Oj, zot sa të bukur e ke shpirt. Po ta hënë kësha gojë. Rëp të e modat pra, me rëp shtëpi o plak, kanë gjë se me ty të Harta kam thënë. Nonën e modës kam pa në herë pjesë si qesarit. Dek familja. Shi pjesë interesant kjo është shumë. Se t'ja thëmë nuk pja po shkruj se tani që ka pas më lidhje me ta thotë e vërtetë është. Do kesh tani këtu si ki pas një tatë. No, isha Tani dhe që ki jo. pas në ishin tatë. Mbase Ose i burri, ish burri. Ai varikarsi. e kam Amor varikars. Të vrasi ushtarë. O legend, ta ka bo zoti rris më kar. Gjithë këtë femës ditë ma mojt, o varikars. Po si kishim po punën keq tek seksin. Ata postoj atë videon që inke pes pas, qa më thonë që ke? Inke ken pas. I ken pas një asaj. Ata postoj atë videon që Sa di që ka desha thonë, pse i shku? ke pas nis asaj. Ku i kam pas? I ke nis dikujt ti në një video Po mos të zjerr hulliqet apo si shqipe, mu ku më më ço video që thotë ai, po sa është mirë. Ka rrashkite. Kari jo të shih. Po, a kam çashtu, çashtu kam me thon drejtën. Po atë do ta postoj. Pa e din ata e kanë pa gjithë. E kanë pa, jo, jo, se janë nxjerrë karin live unë në bis, s'ke nevojë ma qit. Po janë nxjerrë live, ku ma kari mu. O, po flishem me këta, po ta dhe karin, di zot na fal se është muj shenjë Ramazanit. Na e ka bo zoti risk. Rob të monë ka pa i pjellë nënë e motër. Vjet, rob të monë si lloj vakti, kam qenë në burg, më thonë drejt, jo me dorë. Tash kur vinë mirat, vinë prej heri, rob të motra. E, a ka shku video, dy të kap, po për koka jo, 100%. A ka shku video gjysë milioni, A ju si bëni si të ndershme, e kam me ju TikTokut, ju që hyni në live, ju femnat, ju që bëni se kur s'qini. A kupton? Ua, po unë nuk baj dot shumë në për live, unë jam serioze. Qini në privat e kurva, një qi me shokët e mi dyshe, si një pjellë motës ashtu këtu në Barcelonë. Një Denisa, është nga Kuksi, ashtu i qishtu më shtëpia bari me sa çuna, e kanë pushtu, Ti. tu e qishtu në Barcelonë, si mush. Është në Barcelona, është. Një Denisa i bjonde prej Kuksi, na fliqe Kuksian si fsharë. Na fliqe këtë Kuksian si fsha motra. Mos ta bëni si pidhat nërshëm, a kupton? Kjo tak pidhe same. Pam pam, a pidhe nonën kjo, çu njëri ka thon. Unë e di Më çfarë ka do. pa mu qa stili ka mun, sa tërheks jam si mashkull. Që ty një Ka thon, a kupton? Ka thon. Sa çkoj qie me lloj varikarisi, a kupton që është në Angli për shembull, lloj shofer kamionësh. Mami e ka thon, këtë do gjithë Shqipëria, gjithë femrat të ndjekin këtë, këtë i kullot mu. Sa të rritu më kullu pidhit ditë për ditë, mami e po shkoj e shi pidhin me ta. U tregu pidhe nënë, kjo është pidhe same. A kupton? Rëp të modra, këta është mamaj se sytë e ballë, nënë e motur me të rrim lidhje bishë, rëp. Nuk e le, vetëm po mla kjo, më të Bëna më kat, e kam shumë qef pidhin. Që jeni shtu 11.700 veta, 1000 argjëroni me pastërti, që argjëroni me gjithë zemër, jo parnov zoti, jo zoti, jo bof zoti marr, gjithë atë mirat në jetë, e ja u lehtësof zoti këtë muj shejt Ramazanit, e na bëni halal që bëjmë shumë pudhje gjana, po ju di se unë kam vujt shumë burg, kam kalu 12 vjet në burg, shumë Ramazani kam kalu mrena, shumë vitria, shumë vera, s'kam shiju në herë. Tash do të ma kuptoni edhe ju se unë jam njeri, ja kupton se kam nevojë pak më shiju. Sa vite të jem gjallë, kupton sa vite të jem i lirë, e sa kohë, ose sa muaj, ose sa ditë, ose sa javë. Ma bëni halal, a kupton? Se të hynë gjëna, se ka njerëz, a kupton se argjerojnë. Ju e keni hap argjerimin, pa ne hynë edhe në këtë orarun, se e keni hek atë pjesën e argjerimit. Po nesër ma apo po po të prep ma bëni halal, se unë hynë gjëna. Ju s'hyni gjëna. Po kam në telefonin. Nuk hyni gjëna, ju a kupton, më shihni se unë jam tip që bëj gallata gjëra, nuk ka të thoja se jeni djallëzuar edhe ju si puna ime, e jeni degenerum. Tash degenerum mirë, çfarë më bën? Na ka po zoti rrista hong shka bëha. Ta hong shka birën e bëhës. Ta po dhash atë bëhë, zot sa herë mirë vje ke bëhë, tha. Po. A vash ja futi gjoksat në telefon i shive motrën. Po shumë. Po, je po më nëna eme. Ti se nëna eme të motrat i ka lot dur për këtë dynja. Ti kur shkosh sa nëna eme besoj se desh pilli mirë për të motrën. Dhe nëna eme lodha ka pjerë që 15 vjeç e ka pjellur. Ante do stërvitemi bashkë, do Po, do mbajemi stërvitim, po, në kërvatër. Po, sa ka dhimë busë të bërë të qi, po, arës vdek familja. Ush ma ka dhoni them, kapi bllokim, po thosh mos dorëzom se do thoje ke vari kari, do blloku vari Mua më karsi. kapi kërqi pastaj të ko. Vdek familja më bllokoi shtuar, po kokë familjes. Po blloku shtu ke Kra, una. Rëp të motër, isha Si sa ka- isha të ai shi mrapsh o bisht në motër, e më blloku shtu më kapi shtu i dhimë ka musit e barkut. O, za, Po thash mos ndaloj vari karin, e isha t'i dhënë me zor, po më kum blloku edhe herë kam. Unë nga Vdek jo familja. gani. A më kisha bë, thënë o zot. A me vërtet e kepi të do lesht? Rëp. Po shi ke batanije shtu të u shfrytëzuar. Po, po, ja. Ta hon kisha pirë. Po pse s'po ti Se shumë ishte herë? ajo, ishte Apo ajo isha ta majt me dhëm. Ah. Si ishte ajo qelpsira jashtë, ç'a ishte ajo? Po kush ku na ka e për atë unë i dal me kara saj. Ç'i ishte rëpshimi, një është nosh, i raciste. Po si ishte të morë frymë rëpshimi jam. Ata hon kisha gojën My ta. God. A, Sa do mirë pisha, është vera. apo do hi po të pisho zemra, do të kape eksitimi i mend, do hihesh erë rëp të motrat. A sa do ndihesh karin tim, se tash i karim është nxehtë. Tash i karim turbino. Ha, në me motra, je, Ke latri më me këtë, nuk e di. S'ke di. Po unë kisha bërë në zot sa që është mërzit. Rëp të motra, kësa kam fujt rëp të. Sa kam fujt që t'jem burg rëp të motra, për që të sa pidhi. Nuk e di as vetë në motra. Ma ka bo zoti risk rëp të motra, më tash këtë të njëra në jetë. Kam shqia rëp 3 muj gjej, kam bo më thanë shtëpisë, unë se mosha me datën lirimit. Në motra të më duk vesë, ku kam fluturu më qiell rëp të motrat. Alo s'më beso se jam liru. 3 muj kam që jam liru, s'kam lënë pill pa shi. E rëp të motra kam dorë me nisë nuk më smunje, se jam ty i shi, ja kupton se shi nga halli, ja plak se më të vdek për pjell. Se si shi nga shefi, po nga halli. Jo, edhe nga shefi, po edhe nga halli. Do ta bëj edhe i bebi të vogël më ty. Ha? Ti do kapësh gjithë Anglin, po kapi se aty. Po jo më shpirt rëp të motra me ty du me pas lidhje serioze. Ato varikojnë po i shive në herë kosta me thonë për eksperiencë. Po mos tani ndak me dy vjerë rëp të motra. Pa si në një vari Mu kar, para se tjetë. gjumit, do jem e lumtur. Ty kam përbësh nënë e motra ta kesh 2 herë ose 3 në ditë me të shi. Kështu minimumi. A ne tjetër tash të them drejtën se nuk them S'ka gale, s'ka me tradhtu të tradhtoj, me thon drejtën S'ka të gale, motra. jena Pa, femra si ta të më merr, sigurta, as tradhtoj unë. Jam e plotësume. Ha? Pa rëp të motra pra. Tradhton ky, po Me normal. qenë edhe mis Nuk bota është nënë e tradhti, motra. Jo, s'ka gale. Ka e tradhtoj unë, se do ta bëj rëp. Them drejtën rëp të shtëpisë, nuk di me trajt me prem besë, me tradhtu tradhtoj. Me bën me tradhtu ti nënë e motra ta marr jetën me mujt. Po rëp të motra, rëp shtëpi, e ata ja do hash, ja ke dorë me një. Ha kupton. Nuk tradhtoj unë. Nuk tradhtoj, ja ta kisha gojë. Një më i bukur se unë, e ma Po. kartë më se unë, e ma famë se unë. No, Ha? no. Jo, një dashuru me mu mi fjalë. Po. A e ka 400.000 shikime ajo video, dhe i kape e gjysmë milioni sonte. E di unë, akoma se kam bindje. Kur vin të mira, të vin të mira, kur ta bën zoti risk, ta bën nënë e motër. Na e ka bën zoti risk, rëp, motra. Sa që 9 vite më për thashë gjithë ky kar mos më fut në pjell. Tani nënë e motër na kanë ardhur të mira ato bishë, rëp të motrat. Tash jam t'ja fut në pjell sa një onës sa tjetrës. Ose do që ke pjell vogla me fustan, që ja kisha fut i kar në pjell. Mos e shijon, po them, a kupton? Se po ja të gjona, se ta bëj trat, ashtu sy më sy. Merr pas syve po. Po ja, qa, ishte e vogël? Pa ishte e vogël apo e vogël? Nuk është e vogël, jo. Oh, si shihet ajo, si mush, jo me konë e vogël. Qa, dish me thonë a kurv. Po Jo, e ka. mor, nuk po thoja Ishte ta asgjë. futem me shishe kres. No, brother, no. No, it's not my girlfriend, it's friend. Karse na qave kajmë ata lule, vari kars. A shkoj 400.000 shikime? Merr frim. Po na thuj në gjë më shpyrt, se ti kështu të merr më qafë ti kur flet vetëm, ku je vetëm, a ke emocione? A? Pa fjalë janë. Ke ngel pa fjalë ta hëngsha gojën tata, ha? Dek shkon për ty o zot. A do ish ma vonë thot në shtëpi, po në shtëpi do i qi motrën e? Në shtëpi rrezik ko dal me karmë dorën. Si ja motrën. Qa me bo që tu si jam duke kalër të mos në arrestojnë e shqip pidhën e nënës. Pas ken ngel pa fjalë kjo. Shkova 250.000 followers, sa. Ajde, faleminderit, bravo, thot. Okej, Chris. Kar, nuk të motë 100 euro kam në motor. Po s'japin o plak, po s'japin më këto. Më në motë 100 euro kam shqyqy se ka kjo kar bonger, rop na ka po zoti rris. Pjell po, lek po. 100 euro ka po zgjyr më këto legena. Rop të motrat. A gjë që kjo kar bonger kot pa lek mrena. Kot se hapa rop të motrat. Shqyqy se të kam ty, sa karta kishe, 6 karta kishe. Shia, non ke punur. Mali 27 vjet sa ke në Angli ti, shia motrën, në në motrën, më kishe ratu, a ke shtëpinë tënde në Anglia? A, rëp të motët, vishe ti Nga ke shtëpia shteti, jote. nga shteti. Po nga shteti nga leshja a jotja, arritin ta. Visha në Angli vari karin, ma boje zoti rris. Shtëpi po, pjell po, karin pjell, ç'a du mo? Po rëp të mot, ta bo zoti rris tonë mo. Kush është ky me qit adresë? O Armando, që 200 euro është nesër se nënë mundë që se nënë mundë na kë bëj zoti rris. O ti get të reja, ta qifsha familjen, o ti rëpshimi i Kosovës. Se më ke thonë do çoj 800 euro, o ta qifsha, pse more po na shon, pasha rot, jena një more na familji, pasha familji, jena një more Kosovë, Shqipni, pse po na shon, pse more se të rejta të thash do t'i çoj 800 euro, nuk t'i çova, so në rëpqim Kosovë jam pasha familjen, unë sa njërin e kam mashtru, more unë e qi qikën e motrës, qikën e vllaj. Y pill motër rëpqim, o gëtëreja, do të qirë, do nxjerr foto më vonë, do shkardhej motrën. Pse më rrejtë, më ke një javë të më rrejtë, u më të posë, më qifsha, më të më ta fut me shishe kës, me qirë, me ta ras me shishe, me qi motrën. Mor pill motrë e kosim. Ta djem tha njëri t'i shej 500 pound, ministri, pjell nanë Dibra, jo është shoku, karder. Birën gram. A quhet birën gram? Birën gram. Birën gram, vari karin. Kishe lavash të vetin, e kishte 20 ca vjet në Angli, ishte bole shulaj, nënë motër. Ja bona histori për qef, vdek familja se s'më tha gjë për story. Ja bona për qef, ai ishte karder, boleron, dibran, pjellnone, ja këtë llave, vari karsa TikToku, pjellromsha. Jep një llavë, hyrë rëpqim Kosovë, gëtëreja, të ta shi shikën e motrës, o rëpqim, të nxjerr foton. Se me femna burrat merren, mund. A kupton? Ta hëng shagojnë o zot. Më rrejti më pidhi. Ku më ardhe ja? Po ti vdek familja mi shku në Zvicër ai të ta rrethoket me polici, të kërku urdhër mbrojtje. Ti me tarë në Spanjë, Spanjë të hajnë kajt, e ki po. Shka pa ban bre, qysh je? A bre fajre, qysh pa ban? Jena nja pa sharot. A qa futi më po tal kajnë. Na ka bo zoti rrisk në shpirt, ha? Pini gjë rob, si të pi, i shi rob markiata me ven. Tash ja ke shi motrën, ta më katonare. Po ti ishe kafen. Dua të zgjohem. Ah, e duhet të shposh. Ha? Apo të më A, zgjoj mirë, hajde, gjumi. bëj çfarë dush, sa ta, nuk shakoj. Vera vetëm. Mirë. Po çka ka? Çka ka ky djalë? Ky është A do morëm apo të hoteli, rrim. nuk i ngel Ha? hatri. Rrim se ti bëjmë gallata. Po si s'del ti rrim cep. Ishe hotel pjedh rëpsh. Krevat dysh po ishin bashkum krevata. Edhe ne. Qa rëpshin, urdhova. U për u shpërnda pidhi motrës. Rash nesër, e? Ha? Nane motrën, ngeca u hap pidhi motrës së rash. Tja shi motrën. Qa hotel rëpshin, po ti ku ke bleqë të 90 euro. Po ishte i vetëm. Atë ma dhe vëllë, kisha vdes pas nesër, rri edhe nesër me mu, ngeli të kujtimi pa harruqëm. Mi kusht. Ha. Mi marr telefonin. Pse? Mi a ble telefonin. Mi ble telefonin, vetëm mi a ble me pidhën e nënë seme, rob. Nënë e motrës s'kam isha mi a ble. Të vinë Angli, në Angli. Mi ble dhe parfum rëpshim ose. Po sa për se bë pështrenajt e bëna i pën 5 mate që është më të bën 1000 euro. Po ma dha llafi një karter dibre që tu, nënë e motër po. Prej. Që po e pat ata që të po erdhe i Dibrani, ai që tham unë, një sekond. O Krist, a je këtu Krist? O Krist. Po ma dha llafin ai? Ha? Banon e motër. Ha? Qa telefoni ti blejmë? 7 mata po është shtrenjtë, rob. Nuk Atë pëlqe 15-a. nuk di fare për telefon. Si e don, atë 15-a apo 16-a? Qa duash? Shkruj pak aty di bro në Instagram se të ka shkruar një Antonio, si i kam hedh story, unë e ke aty se ka thënë "Thank you bro", e ke ka fillimet aty shkruj pak vjen. 100 pound. Ma. 16 sa ban? Po shikë tamam edhe bën e Pino Krist. Sa bë gjë? Jo 17 i keni qira, pse 17 sa kam vetër, 15 e kam. Po tha që ky pjell nënën që tu rëp të motat, po unë jam po se e di unë se i sajoj lek në plak. O Lashan, a je ti dakord t'ja blej një iPhone 5 16 aksajt, unë do hym për qinje do hyj edhe ky. Do thush po ti shqip pjell e ti blej unë telefon kësaj, për respekt. Na e bëj zoti rris. 700 euro bën, po ka shtrajtë. 700 euro, 103 skur, do. Ha. Që tha Lashani? Po e meriton, thot. A, mirë Lashan, në qofë se ju në do tim përqinje, do hy unë, Lashani jot, tre vetë do t'i blej një iPhone 16, në? 16. Po të më jepë nesër. Po do rrinë nesër kjo, kjo si më t'ja blesh, si më s'ja blesh, do rrinë më kjo se do haje karë, si shive rëp. Si shive modrë. Pas të shina në si shkërdheve rëp. iPhone do të m'ja blej, po e meriton, thot. I jep Lashani 200 euro, si ha karin në modë. Qofse bësh 700, 200 Lashani, Ka internet këtu apo kam internet nga telefoni jot? 17, 1, 16. Po, 17 a karit, për 17 a bëj 1000 euro, o bisha. Sa? I thë, ty që ata bletërit për dore, më talë karin, no? O ku o karin? Më që m'ja shu atje në Angli? Ku m'ja ble nesër, thuti, ha? Po nesër karin pi dhe bish. Mas nesër mjes. A pive në i birë të që tash, e pastaj a madhë që premtim. Si shive modrën. A t'ja blejmë 7 madhe në rëp. 1400 thot, shkon 13, 17, a? Si a rëp. Ta kështu ardhë, Po dëshë mi shunja 200 euro ke shtëpia, o plak, me ndru vaj filtra, mos e shi modrën. Mi ndru makinës vaj filtra si shive rëp, se do mërziten ato. A t'ja mojmë 17 apo 16? Sa thot motra? Mërzitet motra jonë. Po jo, më se s'mërzitet. Që të pa biletën, a? Po e shoh pra. Jo, biletën paguje vetë, në në mozë, që se të mojmë iPhone-in. Me lekët tuja që futet ti. Ah, si u no, si ja ro. Futim. Më shkërdhej nënën pjell. Ka ngel tani. Mirë pra, atë po nesër se nesër se blim do. Pse premton? Pa ta shtym 2 ditë. 2 ditë. Po pse më thirrën në emër vari karës? Vari karë, mos më thirrën si njerëz. Ha? A t'ja mojmë 17, na? Po tjetë kush ma ka shu live ishtu me hy, asnja. Thash mos del në njoni ma amor për sipër. Shpërdoja pak ati Dibrani, shpërdoja pak Dibrani. Dibranit, o Krist, asha i Antonio. Antonio, shpërdoja pak Antonio zvije, se po ma dha llafi, ne i bonë tre vete e blim. Shitet akanti, kjo bëjmë po me shit akantin tem që tash. Qia motrën, që deshëm që i dhash premtimin. 17 anon e motra, si del super pjell del ta. Po mirë, kjo që kjo në shkari, mu po ti që levërdi e ke. Pa i të don marr. Ta, Ai të sër. don ty. Ah, rëpte ma djali mirë më dekshin rëp. E pa shtrajt, do pyte bythën mirë sa 1000 ca euro. Në në motrë do të më shi motrën nesër. Do të me gërmu, do të me vu gjoba. Jo, mos e shi motrën, mos. Ka di si u bje kështë viti. Ha? Vjedhi lekët, ti vjedh, du mi vjedh pasaportën në plak. Ai ashtu ai, shipi era ashtu ai. I lash pa buk krejt. Po erdhe ti brani nënë motrë, po më thaj po. Ai ja shi motrën pjellë shumë. Pa më duhet të më po, edhe s'vjen. Si të ma bie një ujë. O brother. A erdhi ai? A unë kësha gojën. Ta boni zoti rriskë. Pa jeve për dy ditë qira. Ha? Hap GoFund. Ja më se me GoFund unë i qi motrën. Me GoFund unë i blej posh karriera kësaj. I shkrujta, okej. Me GoFund unë i blej posh kësaj, ta kupton. I mbledhi këtu, unë bëj servilizmi TikTok, i blej posh. Unë thom, më kupton t'ja blej me forcët e mi, o plak. Me një shok të tek. A kupton? Bleja brother. O brother. Për të kusha që kjo, hajde pra, ati fut shlekti. Futi ti e plak. Zhy dy luan ati që tash, nënë e motë kam për t'ja blej pra. Me rëp shtëpi, se si t'ja blej e di unë. Ja shi motra le makinën peng Shqipëri. Largoj që të pjell motra sa të na ra keq drita. Largoj më përse na nxjerr keq e burr. Hajde. Dy luan aty me rëp shtëpi kam për t'ja blej unë pra iPhone 17-ën. A kupton? Në fakt po të shtrejtë, po vari karin, hajde. Ma provu, 1.4 shka ta dita. 1.4, 1.4, po 1.4 i shi motrën e di veti që muna me bona. Po, rëp të motrën. Si kjo e di e hit? Hi, Ha, e shikon këtë. today. E mirë. Jo, isha ne kjo, po ti them hajde ule që do mos e shishi Shife. ky shoku jem. Shife, me ik të dielën në mëngjes. Po dielën ik, fiksër. Po nënë mot prejta. 73 pound. Shi motrën prejta, unë kësha gojën. U, shka me më sportoj kari, rëp. Ma ka bo Shkoj zoti sa rris. shkoj Sa shkon? Se shkon gjoba 40. Po mos ta e karë, le të shkoje sa të shkoje. Te fus unë 200 euro, thot. Ai ke aty dera karikoja mos. Po do i bëj. O bish, po, me love i shini motrën ju. A kupton? Bën e fullorë, e që jam PayPal moderatorit tem. Jetët mja blerë për iPhone 17, se vari kajnë hangër bytha vetë karamele. Ja mbyllën. O, zot. Bu, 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 bu. E, si jam moti, kam lënë këtë pa buk në në motër. Jam lënë këtë pa buk, po që si kanë gjellë në në motër, i mbyllin live-et hynë, shife një 6 vetë, 54, 23 pas ka njoni. Njoni 5 vetë pas ka. Ha. Erdhi kjo, u pasi u fut gishtin pjell. Service for you, I service. Good? You have to 12,000 have, 12,000 people. I see you. Osh ma derdhe kari, ma kap kari që është se më shpërthej. Kush do me nis PayPal, fire, fire. E, ajtë ta shoh ato nise kush, fire, fire. Hale, kush do nis dhe i bëj iPhone 17? Do i bëj iPhone 17. You go? Oh, you go this side, this side. You go this side here is good. Hale paska. Kush do me nisin PayPal, ta shoh mirë sa kardera, do ja përnem emrin. Ato që nisin, edhe 10 herë qoftë si nisin, kam ja u përnem emrin. Ti shoh mirë kush nisin PayPal. Se i blej iPhone 17 në në modër. Ka hangër pytha, nesër di vetë në modër, di got. Pap, pap. Pa rëp të modër, në hangër pytha i dham lavin, prau biletën vajza ujë, e shtiu rëp të modër. Po, do iki të dielën. Pa po, në e shibe nënë me kallam. Ma nxorre pidhin për huq, ma nxorre rëp të motra. E meriton, po s'kam leka se ja kisha qirë, ja kisha pru dhe ferrojnë të kam. Që do të me dalë nesër në aksion. 500 i dërgoj unë. Ja për ku keni Paypalin, shkuj e Paypali, e kush i gju, kush qanë? O ba, e qa bërë, mlekët e mia? Yes. Po ti sikur i kalove ja shumë kartë, apo i kalove për kartë për pa dy? Ma shive, ma karta ime, Ma shive, po, ma shive nënë me kallam. O të lum pjelli dy.